Fusharzi është një qytet e vogël në veri të vendit me rreth 5000 banor, ku 90% e tyre janë të besimit të krishter, ndërsa pjesa tjetër me rreth 700 banor janë të besimit musliman. Besimtarët musliman në Fusharës në raste festash u duhet të udhtojnë drejt bukës për të kryer ritet fetare të faljes, pasi nuk kanë asnjë kult fetar në qytet. Përfaqësuesi i komunitetit musliman në Fusharës Bastri Selimaj shpreh se pengesë është bërë kryetari i bashkisë të Fusharzit dhe 5 kryepleqt që kanë marrë një vendim që 700 banorët musliman të mos kenë xhami. Ne kemi ndeshme në të xhamin, kemi mbledhur një tokë dhe një tru për ta ndërtu. Kryetari i bashkisë Fusharësit, Alfred Çafa, nuk na ka lënë ta ndërtojmë. Dhe na ka pranuar policinë bashkiake dhe na kanë thënë mos e ndërtoni, se nuk le kryetari. Atëherë unë thashë do vazhdoj. Erdhën policia e rrethit shtetërore dhe nuk na lën. Myftiu i Pukës Gëzim Kopani shpreh se myftinia është në pritje të një përgjigje pozitive, pasi ka bërë një kërkesë zyrtare në bashkinë e Fusharësit që në vitin 2011 dhe se disponon të gjitha dokumentacionet e rregullta dhe sipas projektit është parashikuar të ndërtohet një xhami e vogël në lagjen myslimane. Po, bazuar me kërkesën e besimtarëve musliman të asaj zone, të asaj njësie vendore, myftinia rrethit Pukë me datën 9 shtator 2011 bashkangjitur me shkresa siç parashikon VKM-ja Këshilli i Ministrave, ne kemi aplikuar për leje në bashkinë e Fusharësit. Nuk kemi asnjë lloj përgjigje deri sot. Aplikimi është bërë. Normalisht është një drejt legjitime që garanton kushtetuta dhe ne në mbështetje të kësaj dëshire, ku besimtarët prej vitesh që kur erdhi dokumentacia kanë bërë kërkesë në mënyrë të vazhdueshme për ndërtimin e një xhamie në këtë zonë. Dhe shpresojmë me mirë kuptim, me marrëveshje, të na jepet kjo drejt, e cila garantohet në kushtetutë, dhe shpresojmë që të reflektohet në këtë pikë. Kryetari i bashkisë Fusharzit Alfred Çafa në lidhje me këtë çështje, jashtë kamerës u shpreh se lejet e ndërtimit janë të bllokuara nga kryeministria.